Përshëndetje njerëz dhe mirë se vini në video time. Unë jam Qustad me idejnë që du me ndru krejt dhe thonë teshat e rastit për këtë sezoni. Kam fut disa dimit për jo të tona, edhe gjithashtu du me pastura dhe kuzhinën tona raftat. Më thonë me gjithë shamë një sistemim nga aja dhe të zheja. Por, si fedim, për dhe të regoj e gjendin e dhomës time. Kam lënë kastile, unë këtë e bëra kastile. Unë këtë e bëra kastile. Që të pastroj një herë mirë, i kam lëllë tash tra ditë veç loj, thoj tanë në vojët e tishave. Edhe kjo është gjendja, të shnet ti që ke lënë këshu e këshu e kështu. Besër që dalone edhe nga zonë jem, që jam gajnë me gëjpë. Edhe sot jam pak më mirë, që gjë do gjiroj një video për ju, so let's go! Kja është gjënja. Kam palosat, kam i qënë mi varë. Kam një këty kusha ta, atë janë pala. Kam tjerë me kuros. Edhe për jo dhe të taj prapë. Se kështu, në nejë të fimu të anku. E nuk kam haqë me mori i se bështë.
që e polë në të. Këre që e në tësë. Për në tesha që ka më hekurur. Për përshurë që ka më një me hek. Charity ose qose dikush për juve ka nevoj për tesha për fmi që jeton të në Angli për para se të njësin Charity let më shkruj kudo komente Instagram kudo mi që kam nevoj edhe unë do jau bi.
Edhe është përfundimi i Romës në total. Edhe kjo është gjitha teshët e mija dimërore që janë përforse. Këto janë të Arlos. Këto janë disa tjera të mijat. Se këto janë të jetit. Këto janë të bluza. Këto bluza të tjera të brëndshme dhe të të shkurta. Këto janë të brëndshme të mija bashkë me bizan. Edhe këto janë disa bluza dhe qërap dhe gjitha të ndryshme. Aty kanë fuqinksat. Këto janë disa nga Arlos. Këto tishat për shpi ka këtu. I ka pësuj se tene që ja kam fut mi lajëm të janë ndru se ka masa tjera. Edhe kaq. Këtu ma të do mizi videon se nuk kam që e të regoj ma shumë. Edhe guzhinin e keni pa. Kështë që bye bye, nëse ju ka pëlqyer kjo video, jepni një like, bëni një subscribe. Tërdata 7 nëntor. Shtëpinë e re!